po që se Lidhja Demokratike e Kosovës do e kishte këtë fuqi, unë si deputet kisha me insistu që opozita ta ketë një person për president. Sepse është në të mirë të kushtetutshmërisë së vendit, të balancës së forcave politike, që kjo të bëhet në këtë mënyrë. Sepse pa marrë parasysh si janë fuqitë politike, shteti i Kosovës është më i rëndësishëm se çato egot e njerëzve për pushtet, duhet me kuptu këtë sen. Deklarativisht, deri tash të paktën nuk është refuzuar a priori që të mos votohet asnjë kandidat i propozuar prej opozitës. Ta zëm, në raport me PDK-n kjo vlen më shumë, po nëse do të kishte sinjale edhe nga LDK-ja, vetëvendosja apo t'i di me emrat, nuk mund të ofrojnë mbështetje blanko pa ditë kush është kandidati edhe kundër kandidati. Nuk kisha me thonë që është bashkë kështu. Ne nuk e kemi provu se s'kemi mri deri te ky, se s'kemi dashur me bisedu për emra, kemi dashur me fokusu te procesi, por sa më kujtohet Partia Demokratike ka pas dëshirë ose ka pas propozim që të propozoj ato dy emra, por në fund pas takimit është dalë, si me thonë, zoti Kurti dhe i ka poshtnu publikisht, ka thonë mi kërkun dy emra partijak, edhe unë po i qes dy emra partijak. Dhe më thonë, edhe kure kanë marrë ata këtë hap, ma shumë e kanë dëmtu vetën, se so që kanë përfitu diçka. Dhe më thonë, manipulimi ka qenë tregom ti mu emra të partis, edhe në fund dalë edhe une me dy emra dhe pastaj shtyhemi. Edhe ne s'kemi dash me ranë këtë gracë, sepse kjo për fillimit është pa që është grack. Edhe për atë nuk kemi pranu të flasim ashtu që po t'i dërgojmë një emrat. Edhe dëgjëm me pas dasht, po foli me gjana që i kemi pa, jo kështu hipotetikisht. Me pas dasht emër jo partijak, konsensual, e kam pas mundësin me propozu Zonjën Osmani. Me gjitha ta, ka pas një përfaqësim dinitos, pa mos parasysh që ka mendoj unë për Zonjën Osmani. Ka pas një përfaqësim kove të fundit në spektrin, në politikat e jashtme dinitos. Kishte takime me zotin Trump, antarësimin tash në bord paqës, edhe largimi i saj si kandidat potenciali propozuar të tregon mjaft që s'kan qenë të interesuar për president konsensual, sepse s'ka pas president konsensuali cili spaku për partit politike ka qenë pak ma i pranushëm, sepse votat për të besoj që ishin bo. Më mirë se për një person tjetër. Ishin bo votat për Osmani. Mendoj që ishin bo, sepse edhe tash këtu unë nuk mund të flas për antarët e tjetër, edhe pse kur kam fol dikush mund prejkë se qka, po vota ka pas edhe në parti tjera, ka pas edhe në LDK. Ashtu e ka thënë edhe vetë Osmani. Kryetari i LDK, zoti Abdixhiku, ka thonë që nuk kemi refuzim për Zonjën Osmani, kemi mundu me i te i kalu çdo proces egos ose diçka problem të kaluar ose kudi, që vendin mos me dërgun zgjedhje, po të kemi një president. Reagimet ashtë parat mas mbrëmjes që edhe PDK-ja tha që me ka që mbyllim angazhimin në këtë proces janë që LDK dhe PDK janë sinkron vepriveve politike. A i një marrë vesh për me vepru që shtu të njëtë ndita jo? Jo, bre, ndëgjë, se ta shë pash ato, që kjo janë manipulime shumë tëjta. Dhe më thonë, kjo është pikrisht ideja që a i dërgën mesazh sot PDK-s, është pikrisht që PDK-ja me dalë, sepse këtu e lojna shau, cëllë personat si Kurti i bojnë gjithë kohën. Me këtë merën, jo më marrë me zhvillim shtetit, po merën me këto idejat. Po ja dërgën një mesazh PDK-s, ta shta dalin reagojnë, edhe populli thot, dëgjë këta PDK-ja, LDK-ja bashkë reagun njëtë ditë. Po ky vet i ka dërgu mesazh. Ky vet i ka fut në atë grackën e reagimit, që sot para publikut me dalë refuzimi, po e them kështu kushtimisht, i LDK-s, edhe rëzimi për tëkës njëtën kohë, edhe tash me dalë militanta dhe me thonë që këta ku kanë bashkë, ta ku kanë bashkë. Na PDK-n e kemi armik politik, që kemi posë që 26 vjetë. Kundërshtar, po. Kundërshtar politik, për ata e thash politik. Jetë si kemi partit e tjera. Kur je në opozit, është krejt normale që në momentet saktume të kryon opozitarizëm. Por në momentet saktume në kohën sa ekstern shteti i Kosovës e pavarësia, ne PDK-n e kemi pas